Pas në nënshkrimit e marveshjes për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re mes Ministrisë e Zhvillimit Ekonomik dhe Kompanisë Counter Global, Kryeministri Kosovës Isa Mustafa tha se ky projekt do të bëhet qendër e zhvillimit ekonomik, i cili do të kushtojë mbi 1 miliard euro dhe pritet që të i hap deri në 10.000 vende pune. U shpreh gatishmërinë që si qeveria e Republikës Kosovës do të përkrahim me gjitha mjetet dhe me gjitha instrumentet këtë projekt në mënyrë që ai të zhvillohet në bazë të agjendës paraparë dhe në mënyrë që ne në kufi të viteve 2020-2021 të kemi kapacitete gjeneruese cilat do të zavendësojnë ato që kemi pas deri më tani dhe cilat do të krijojnë kushte për zhvillim ekonomik. Kryeshefi ekzekutiv për Evropën Juglindore i Counter Global, Gary Lethsley, tha se ndërtimi i termocentralit Kosova e Re do të përmirësoj gjendjen mjedisore dhe cilësin e ajrit. So the new 500 megawatt plant is the biggest, will be the biggest investment ever in... Ky termocentral i ri me 500 megawatt do të jetë investimi më i madh i huaj në vend. Është një hap i rëndësishëm në rritjen ekonomike në vendin tuaj. Ky projekt do të krijoj disa mira vende të punës gjatë periudhës së ndërtimit. Duke pasur parasysh investimin 1 miliard euro, ai do të shtojë edhe bruto prodhimin vendor. Do të përmirësoj në masë të madhe sigurinë dhe furnizimin me energji elektrike në vend. Më nuk do të keni nevojë që t'i kërkoni vendeve fqinje që t'ju furnizojnë me energji elektrike. Termocentrali i ri do të ndërtohet sipas standardeve më të fundit evropiane, i cili do të përmirësoj gjendjen mjedisore dhe cilësinë e ajrit. Me nënshkrimin e memorandumit të mirëkuptimit për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, u tha se po përmbushet agjenda evropiane. Nënshkrimi sot i marrëveshjes me Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe kompanisë amerikane Counter Global është një prej momente, mund të themi lirisht, prej më të rëndësishmeve për zhvillimin ekonomik të Republikës së Kosovës në pas luft. Me projektin Kosova e Re, ne sigurojmë një furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike, ndërkash me projektin e interkoneksionit edhe bëjmë një lidhje të drejt për drejt të këture dy projekteve, por në të njëtën kohë i hapim rrugë agendës integruese, sepse mundësojmë që të lidhen rjetet tona dhe të i hapët rrugë tregut rajonal dhe pastaj tregut të përbashkët që është synim edhe i procesit të Berlinit. Në ceremoninë në nënshkrimit të memorandumit të mirëkuptimit për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, të pranishëm ishin edhe presidentja Atifete Jahjaga dhe përfaqësues ndërkombëtar.